Para transmeton Imam Buhariu që thot Abdullah Mesudi se besimtari gjunajnë e vet, qoftë sa i vogël e shef, sikur kodra pash mbi kokën e vet, pi be dhe pe mint. S'ka thonë sikur se një huj, apo një gripem, si një kodër. A mund njeri me nejtë nër kodër me shpëtu? Do thonë që muslimoni gjunajnë e shef, sikur një kodër pi be në krije dhe pe leqa ti. Ndërsa munafiku gjunajnë e shef, sikur miza që nalet në majën e hunës, këtu ja ban, shkoj, miret me qërë. E ne mos të bëmi si munafik të cilët, sot një gjuna, e përzom një miz, nesër një gjuna, e përzom që të një miz, mas nesër që të një gjuna, e përzom një miz, pra vlez të ndërshëm, ketë pse po ja tham, s'po ja tham juve, po ja tham vetë vetës, për çka pse kam dëshirë që të lulzon suneti për nga merit Allah, ta mo jo që shtu. Modeli keq e na bo për të qërë. Po tutna se ndoshta pi dëbojmë njerëzit pe sunetit pe nga merit Allahu duke na shiqu neve. Se ato këmendojnë se na për një me jena në rrugën e pe nga merit. Na s'jena në rrugën e pe nga merit. Kena qef mu kona mos jena. Se pun të pe nga merit si kena. Pun të shokve të pe nga merit Allahu si kena. I badetët e shokve të pe nga merit Allahu si kena. Tutën dhe frigën e pëshokve të pe nga merit Allahu nuk e kemi. Nuk e kemi dashurin ndaj Allahut dhe pejgamberit Allahut siç e kanë pas ato. E nëse dojmë bëj modeli mirë, atëherë të përmirësojmë veten tonë, të jemi model në fis farefisin tonë, të jemi model i mirë ndaj prindërve tanë, të jemi model i mirë ndaj bashkëshorteve tonë. Sa bashkëshorte ankohen pitullzum. Ti njëoni më thon, apo i bëm si dikon, tham skam. Ruje, hiq më se jep dikun, ma mirë është. Me jadhon i të zumit, e merë o baresh. Me jadhon të devijumit, e ban për kërkun, e ban as për dunjo, as për akiret. Kujtja jopë. Ne jemi fajtor. Mos t'i fajsojmë tjertë, po t'a fajsojmë vetën tonë. Lusim Allahun Azzawajal, që Allahu Azzawajal të na ban modeli mirë. Allahu të na i përmison zemrë tonë. Të na gjajlëron imonin në zemrët tonë, të flasë mi pak të veproj më shumë, të jemi besnik në veprët tonë, qovë edhe nëse hupin dunjon dhe që akon ta mos të hup mi akiretin. Para ta të voni më kamst të pejgamberit Allahu si që na kamsu aj, e jo si që na don e pshion. Lusim Allahu në Azzawajal që Allahu të ne falë më katit, lusim Allahu në Azzawajal që Allahu të shlonë rahmetë,